Çoğun sayıyor şusun. Haydi haydi ne onu şpeş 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 şpeş. Kuş kalk gülü. O zaman ben de bu şeyim duke sotun kez konu. Çakat ne çayı sayı. Sıtırılı shift windows'in ne de bu. Şti. Git hap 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 hap. Ne sana bırak. Şimdi bir sal verip gerekti o zaman. Şimdi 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 kaç sulmaya yapıştı. Sayar abi de oyun gay plus. Şimdi ise bakıyor. Abud, it's not working bro. Valla. It's not working Buda. It's again. See? It's still not working. Sa qef e pas kem këtë tipin këshurëm. Ajde këtu më frate, ajde, kujdo mi hikti. Spam oza. Ore si nuk vdes kjo vla. Pijët soma, sa pëllu me i komrat i tibit e nuk flish. Rëgujë të gjuhi se të mërzitët shumë dhe dhe mjë dhe lajbin dhe në një papa. O gjuhi se, si të rëgujë gëmë? O kojtë, hëtë? O pijin qenë dhe më gavrarë. Mas ka patë. Pas ka pas hakun ti me, nuk vdes kur. Kur e bojemi në opi Vincenzo, ke e 800 gja. A e di një qona këtë skemën apo jam? O djem dhe live-in. Mirë zemra, ma qënë WhatsApp e gjajs. Vinë që pëllu më mirë se të cilë se pëllu. Më zemë, po s'luhët kështu si janë të bitë më të. Janë të gjatë në të rrëmë, spam. Në zyrë dhe olë të rrëmë. Që më gashtë. Atuar një unë të mos më kojtë qëmë brohë. Hajde ti kokë
si Joik. E më frate. Ora, s'pas ke mo me t'kitare. Dhysh 3 vet ke unë, o zep, 4. O kull, hajde, hajde futu t'u si s'ku. Gjatë futa mërë, ku? Ue, ngeca. Iga i hero bro të uroj fiturë për ndarë. Arrof shazam. Inshallah. A mar burga i kokshe pa mundi të punga mra pa me rëp shpije. A i si Gjoj. E bu të ma u shizarin. Sa shëf gluallat e para i të kush kru direk. Haj sa u Vincenzo. Një gluallat. Trust the process on this journey called life. Even though that shit gets very hard sometimes, I want it all right now, want it all right now. I've been searching for a thrill that's hard to find in this life of mine. Shifa more kusi joy, my rock shpia ma hoj zarin kumu matak. Hajde okol, okol, hajde, hajde. E, mos mërisi. Mos boni finishere. As djesin t'arë, po. Uj, legal, hajde, o zama. Mos boni finishere. Hajde shpet, hajde shpet, vetëm vek luam. Pristi, qoma, pristi. Mos boni revive, boni revive ta. Ja si u motrëm, shotgun shtypa i mërgëm. Ora më hajde një nga një, e, më gjuna, mos vrisni, e. Më hajde një gjithë një nga një, a. Një nga një. Prit, o ti i fort. Një nga një mërë quna, o quna, jo gjithë bashkë. Bifi mërë si vinër dhe. Hajde, kështë të vi i pare? Hajde ti, hajde. Mos! Hajde, vaj, kajnë, s'kishtë, asë zonë s'kishtë, rëmë. S'kishtë e venë në burë, shisa zonë e vogël kishtë ngellë.